Soti nuk përsëri ka bllokuar punimet në bulevardin e Tiranës. Një vepër që I shërben Tiranës, I shërben gjithë qytetarëve të saj, që është një prioritet absolut I Bashkisë Tiranës. E ka bërë këtë përsëri në shkelje të ligjit dhe në shkelje të vendimit të gjykatës. Nuk mjafton vendimi I gjykatës kushtetuese për ta bindur Inukun dhe drejtuesit politik të tij, që nuk kanë të drejtë të ndërhyjnë në këtë vepër. Nuk mjafton as vendimi I gjykatës që rrëzon masën e parë të bllokimit të bulevardit që I nuk u bëri një javë më parë, I denoncuar nëpërmjet mediave, por sot duke shkelur çdo ligj, çdo procedurë, çdo moral, I nuk u përsëri ka bllokuar këtë vepër të rëndësishme. Po ky nuk është problemi I nukut, ky është problemi I liderit I politik, Edi Ramës, I cili në mënyrë bandite, dhe më keq që përdor këtë gjuhë, po e tillë është, po drejton një qeveri bandite, që nuk njeh as ligje, as të drejtë dhe as interesa qytetarësh. Së qoftë ne jemi këtu për të thënë që do të ndjekim çdo hap ligjor dhe do të marrim çdo mas tjetër të domosdoshme dhe të nevojshme, që punimet jo vetëm të mos ndërpriten, që presioni ndaj kompanisë jo vetëm të mos ekzekutohet, por që kjo vepër e madhe, e rëndësishme, të mbyllet brenda afatit caktuar. Do të procedojmë me një padi penale për këto mënyra antiligjore, pothuajse fashiste, që ky shtet bën me njerëzit e tij dhe me institucionet që nuk një asnjë lloj vendimi të gjykatës, as të gjykatës kushtetuese, as të shkallëve të tjera të gjykatës. U kuptua qartë që I nuk ka ardhur këtu me një porosi politike.